jam nga Dibra në origjinë, po jetoj në Tiranë. Dhe dua t'ju them pse unë jam i prekur, si që jeni të prekur gjithë ju dhe gjithë qytetarët e vërtet Shqipërisë nga ky zgjim dhe ka kjo ngritje, sepse ne vuajmë padrejtësitë, ne vuajmë hajdutllëqet, maskarallëqet e këtyre njerëzve që kërkojnë që ne të jemi të ndyrë, hajdut, të jemi maskarejnë për të qenë të aftë. Jo, ne jemi të ndershëm, ne na kanë edukuar të jemi shqiptar të besës, na kanë edukuar të jemi fisnik, edhe jo të jemi kriminal, hajdut, drogaxhin, mafioz, edhe jo të ngrëm hotele në kurriz të vëllezërve tanë, jo të marrim pasurinë e përbashkët dhe të bëjmë para, të bëjmë ne të pasur, të marrim ujin fshatarëve për të bërë xhakuzi në këtë vend. Unë jam me profesion dhe udhërrëfyes. Ju tregoj të huajve bukuritë që na kanë mbetur, jo ata që na i kanë marrë dhe nuk kemi për t'i gjetur më. Dhe sapo ju tregova çka bër piktori ynë në Korçë, nuk e kuptuan. Ju thash ne nuk e kuptojmë sa është më i mençur se ne. Është aq i mençur sa i ulët të huajve e përbuz popullin e vet. Neve na quajnë iranian, serb, grek, Erdoganit i push me nder të prasmet, Melonit i ullet në gjunjë, asaj tjetër si e pishullin ton pa na pyetur neve si tjetë në tokat e babës vet, edhe thot ju thot e keni fajin, se jam unë më i mençur i këtu. Rama Zhduku, Berisha mos të shohim më, rini e këtij vendi, të mençur, të zgjuar, të shkolluar, çohuni merrni gjërat në dorë, t'ju vëm këmbën në fyt atyre që janë çuar këmbët e po i bien kokës të 35 vjet. Ma keni bërë zemrën mal në Korçë, unë shëtitem në gjithë Shqipërinë dhe kudo që shkoj, kudo që ka protest jam aty. Turistët i lashtë hanë, ne duhet jemi këtu. Çohuni nga kafja, çohuni nga restorante, hiqni uniformat, lërini 500 euro që. Hajde ta ngrëm të vendi, kemi mundësi akoma dhe sot. Në gjithë shkatrimet që janë bërë, ta bëjmë më të bukur se ç'është. Por ne, jo këto hajdut, jo këto maskarell. Do t'i rrëzojmë, mbajni mend, po ja them unë dhe po e thoni të tërë ju për ditë e më shumë, për ditë e më shumë, për ditë më shumë, për ditë të tërë në rrugë derisa t'i rrëzojnë. Ata nuk ikin, nuk kanë përtikur. I keni parë media, krim, biznes janë bërë bashkë, janë çuditur, se kanë krijuar një realitet tjetër nga hiçi, jo realitetin tonë, jo këtë ku jetojmë ne. Dhe çuditën analistë që mos them një fjalë tjetër, pse janë çuar shqiptarët. Çohuni që u japim shkelmin këtyre plerave që po na marrin frymën, që po na bëjnë të kemi turp, ne që s'kemi bërë asgjë të keqe për turpet e tyre. Nuk është turpi jonë, është turpi i tyre. Poshtë Rama, poshtë Berisha, poshtë hajdutët, poshtë maskarell, poshtë përbuzësit e këtij populli. Edhe e fundit për ta mbyllur, e keni dëgjuar çka thënë. Shqipëria e pas ka bërë Zoti të dielën, ka marrë kohën për ta bërë të bukur, po shqiptarët e i pas kësh bërë të hënën në mëngjes. Jo Edi Rama, shqiptarët Zoti i pa të shtunën kur kërcenin, këndonin dhe pinin më bukur se gjithë popujt e botës dhe të dielën ju ashtroi vendin me bujari. Ti ke lindur të hënë mëngjes, ti nuk je shqiptar, ne jemi shqiptar, ti je iranian, ti je rus, ti je grek, Zhduku, me Ivankën, Shkop Pirru. Faleminderit.